A keni pyetur ndonjëherë, nga kanë ardhur ato fishe që janë vetë quajtur greke? Në kohën klasike, e konsideronin veten e tyre një ansambël familjesh. E vërteta është se grekët formojnë një genos, por nuk përbëjnë një etnos të veçantë. Do me thënë nuk kanë një kom të tyre. Le t'i referohemi historisë edhe të shpallin falsifikimet e bëra prej tyre gjatë mijë vjeçarëve. Qyteti i vjetër Elada ka qenë një qytet pelazgo i lirë dhe historia botërore thotë se kur nuk ka qenë krahinë e Greqisë, por në Thesali thënë shkurt Iliro Pelazgë. Thesalia nuk e ka dhënë as atëherë kombin e vetë. Në Elad ishte ftia, pikërisht në udhëheqjen e Peleu. Baba i Akilit ka shkuar për të lypur një martesë për Akilin dhe ajo nuk ka pasur asnjë lidhje me Heladën, të cilat nuk i zënë gojë Homeri. Prandaj Elada ndodhet në argun e Pelazgëve, që parkon me gjitha vetit e saj Iliro Pelazgë. Straboni thotë se emri Pelazgëve mbizotronte në gjithë Greqinë, edhe Pelopi e solli popullin nga vendi i quajtur Peloponnes nga Frigjia, kurse Danai nga Egjipti. Pelopi është quajtur i pari frigjanëve, edhe këtu është Pelazgu i parë. Historiantë e antikitetit të lashtë i quajnë Pelat, plakat me flokë të thinjura, prej pleqve, pëllumbeshat që fluturonin, njëra në Libi dhe tjetra në Birë. Peleat flishtin një gjuhë që nuk e kuptonin helenët, pra grekët, që ende nuk e zotronin thërat të territorë që quhet sot Helada apo Greqia, sepse ishte gjuhë plotësisht e huaj dhe e panjohur për ta. Ato ishin plakat e huaja të cilat jepnin parashikimet e njerëzve në gjuhën pelazgo ilire. Edhe kjo është plotësisht e vërtet. Dodona e kishte një mbiemër tjetër, a ishte mbiemri Parthenus. Ky është një mbiemër i gjuhës shqipe, tok fjalë që kuptohet edhe sot në këtë gjuhë. Kur thuhet Dodona Parthenus, nën kuptohet se ajo e thot fjalën që i thot Zoti i Madh për njerëzit. Pra Dodona jep paradhënien e vet për këta njerëz të ndryshëm, parashikon fatin e tyre. Grekët kanë qenë gjithmonë të prirur t'i përveçojnë vlerat dhe kultet e fqinjive të vetë verjorë. Thot me bindje Sulejman Mato, emrat e vendeve, thot Qabej, janë gjuhë lashtë e fosilizuar. Ne i shohim se i liret janë para grekë dhe për këtë kemi mjaft fakte, por do t'a përmendim pas luftës Trojës, kur kanë lëvizur popoj. Është normalet pyesim, Greki e kanë quajtur popujt e tjera po edhe shqiptarët, të nxitur prej romakëve, të cilët e kopjojnë këtë emër nga fjalët e vjetra të marura nga këto shkrime të antikitetit. Graikoi, Graikos, Graeci, Graeki, Grai, nga të cilat vetëm duhet të heqim pra pashtesat e gjuhës e krijuar nga rënja Iliro Pelazgo Shqipe, që të kemi në original emrin e përgjithshëm të grave tona, pra gruas plak, rrëth Dodonës së dytë, që e kultivonin fathedhje në njerëzve, apo fatëthënjen e tyre, ishte qendër besimi, por jo shtetë. Në fillim aty shërbenin vetëm burra plegjë dhe pastaj, ata i zvëndësuan me tri gra. Me këtë emër, ashtu i quanin Pelazgo Ilirët dhe Makedonët, të cilët janë të tilë. Të huajt i kanë quajtur tri plaka, tri peli, do të thot pelae, që do të thot gjithashtu tre plejt. Pse i quajtën se vendi i tyre ka pasur ndikim nga veriu? Sepse morën emrin nga Seloi dhe bën Heloi, ata që do të banonin në Helad, shkurt në Gracia. Po e marrim emrin Sel që e bëjnë Seloi. E patën më të lehtë që të quajtën Heloi e Heloi. E morën pastaj emrin nga Helada në të Thesalis, një vend i liro pelask dhe e bën Helada, ose Helada. Madje e shpikën si kur e paska thënë vetë Homeri, 350 vite më parë, gjë që nuk është e vërtet. Straboni lidhet me punë dhe Silion shkruan, sa për Dodonën që banorët rreth saj ishin barbarë, kështu i thonin helanët e pasur për ata që flisnin e flinin në tokë si shqiptarët sot, sepse i diskriminonin edhe ata, ndonë se ishin në një qëndër besimi, pra në Dodonë i liro Pelazgë. Dërsa Homeri, kur ka folur për Pelazgët, ka thënë se ata janë hyjnorë. Në këtë rast po e rikujtojmë edhe njëherë Aristotelin, i cili thoshte se në krahinën për edhe Dodonës banonin sellët, se ata që atëherë quheshin Grai, por tani Helenë. Pra, Allelohu është rajoni ku kanë banuar si pas greqishtes Aristotelit, ata që e vodhen gradualisht këtë emër Hepi Helada, do me thënë Ahelohu, ku kanë jetuar ata që ruanin lopët, që kanë quajtur Helo. Edhe i të rajoni është quajtur Helopia, që do të thotë se atje kanë jetuar Graikos, ata që i ndimonin Gra.
Do me thënë, kur hiqen baresat greke os dhe oi, ne do të kuptojmë se këtu janë sellët, selloi, se ky vend ishte vendi dhe qendër e tyre, i cili është bartur me gënjeshtra të Pelopones më vonë edhe në jonën jug të Thesalis, ku ishte eponimi trilluar i racës tyre Helen, si që thot studiues i Arsim Spahiu, dhe më shumë se kaq. Argu i Akejës është në Peloponez dhe është tokë Akejve, dhe ky arg nuk është ai i Pelazgëve që ndodhet në Thesali. Në juglim djecaj ndodhet argu i Akajës, jo argu i Thesalis. Akejt përdorej përgjithsisht për të emruar grekët ka Homeri në epokën historike, por e themi paraprakisht se në kohën e krimit të Iladës nuk është i njohur ende emri grek. Por Akej quheshin banorët e Peloponezit, ndërsa Aikasit quheshin Pelazgët e Thesalis, edhe Mirmidon. Akili është Aikas, ndërsa Akenët kanë qenë të ardhur, a dheu i Akilit ishte pra argu Pelazgjik Krahina, rreth lumit Sperkeo, e jo argu i Agrolidës e Greqis. Mirmidonët quhen populli Thesalis, që shtriheshin deri në Maqedoni dhe nuk ishin as pak grek dhe heloi, që nuk është në histori. Kjo është një gënjeshtër të premadhe për pseudohistorin dhe është futur fjala Helen. Në këngët e Homerit që janë rishkruar me fjalorin Fenikas të Kadmit, kur tirani Pisistrati në festën e parë të Panathenve i kishte vënë Apsodë të recitojnë poemat e Homerit, të cilat këndoheshin dy epove të Iliadës dhe Odiseut, sepse i kopjoi vetë nga letërsia popullore. Autori tyre nuk jetonte në atë kohë, ai kishte vdekur 350 vite më parë. Pisistrati e bëri të mundur që të shlyhet e tërë një periudhë gjatë prej 450 viteve, quhet epoka e errët, e cila është epoka pelazgjike, e thirrur prej meje Pelazgo Ilire apo Iliro Pelazge. Gjuha artificiale apo e atërshme greke i ka ruajtur një numër të madh fjalësh të gjuhës pelazge, të cilat gjuha shqipe dhe njohësit e saj mund t'i deshifrojnë e të dekriptojnë shumë lehtë këto pjesë të gjuhës dhe t'i spjegojnë ato. Por shkencëtarët para rendës dhe sidomos gjuhëtarët më të njohur të Evropës dhe botës së gjerë të gjuhësisë moderne të shekullit 20, nuk i kanë thelluar njohuritë e tyre për shqipen e lashtë dhe nuk e kanë vendosur as pak lidhjen e ngushtë të shqipes, ilirishtes, pelazgishtes lashtë, trakishtes, frigjanishtes, etruskishtes, me dialektin geg të gjuhës sotshme të shqipes, të gjysmës së Shqipërisë, dhe të greqishtes së lashtë, dialekti jonian, eolian, dorian, arkado-qipriot, ka filluar atëherë të shkruhet duke lënë me një anë gjuhën shqipe, simbolikisht të lënë si gjuhë të dytë. Kësishoj shkencëtarët kanë marrë pistat gapuara dhe i kanë çoroditur tërësisht këto njohuri të pështjelluara dhe është periudha e errët para Helene, kur asgjë nuk dihet mbi Pelazgo Ilire. Në të vërtetë, janë shekujt e errët nga viti 1200 deri në 800 para erës së re. Helbi i tyre na është fshehur tinëzisht. Historia arkaike është me shumë mangësi serioze. Ishte studimi i autorit Brahimi Bishavdyli, publikuar nga mirëmëngjes.net. Faleminderit.